Një seancë e gjatë parlamentare që zgjati deri në mesnatë solli miratimin e aktit normativ për ndryshimin e buxhetit të shtetit për vitin 2025. Mazhoranca socialiste arriti të sigurojë 85 vota pro, duke përfituar edhe nga mbështetja e Partisë Socialdemokrate përtej kufirit minimal prej 84 votash të nevojshme. Në të njëjtën seancë, parlamenti miratoi edhe ndryshimet në Kodin Penal. Gjatë debatit, deputeti socialist Erion Braçe propozoi një amendament për të dënuar me gjobë ose burg ata që u shesin produkte të duhanit fëmijëve nën 18 vjeç. Kreu i grupit socialist Taulant Balla i bëri të ditur Braçes se amendamenti nuk kishte marrë dakordësinë paraprake të Komisionit Europian, duke sugjeruar të tërhiqte propozimin dhe ta risjellë më vonë. Braçe nuk e pranoi sugjerimin dhe amendamenti nuk u kalua me 82 vota kundër, 10 pro dhe një abstenim. Një tjetër amendament i deputetes Jorida Tabaku u rrëzua gjithashtu, ndërsa socialistët shprehën unitet për ndryshimet kryesore të Kodit Penal. Seanca shënoi tensione të brendshme, por mazhoranca arriti të finalizonte votimin për çështjet kyçe pa pengesa të mëdha, duke garantuar zbatimin e ndryshimeve në buxhet dhe ligjin penal.